Kur italian Silvio Berlusconi bën paqe me presidentin francez Nicolas Sarkozy për çështjen e emigrantëve. Në përfundim të takimit në kryeqytetin italian, të dy bashkëbiseduesit kanë darrë dakord për reformimin e traktatit të Schengenit. Shefi i qeverisë së Romës deklaroi se të dy palët arritën marrëveshje në të gjitha pikat e diskutuara, duke nisur nga tema delikate e fluksit të emigrantëve e, e deri tek ajo dramatike e Libis. Berlusconi vlersoi përpjekjet e Parisit për përballimin e emergjencës dhe tha se ato janë pesë herë më të larta krahasuar me përpjekjet e bëra nga Italia. Përsa i përket marveshje së shengenit, është e sigur të se Franca nuk do t'a abrak tisa të. Askush nga ne nuk dëshiron t'a amohoj dhe shfuqizoj marveshje në shengenit, por në rethana të jarë besojmë se duhen disa ndryshime për të cilat vendosëm të punojmë së bashku, deklaroj Berlusconi. Ndërsa presidenti Sarkozy në konferencen e përbashkët për shtypa stakimit u shpre, duham që traktati i shengeni të jetoj, por a duhet të riformatohet. Një qështje tjetër e diskutuar ishte situata në Libi. Pas vendimit për të mbështetur sulmet e koalicionit, për të cilin Sarkozy shprehu në bështetje. Mësohet se Italia nuk do të kryoj bombardime, por do të lëshoj raketa me precizion të lardë në objektivave ushtarake.